japë se gladiator e bën Ana Lika. Shikoni do ta dish ku kam qenë? Si, balkon duke t'jo? Jo, do ta dish ku kam qenë. Ku ke qenë? Atere. Pytësha atë momentin tjetër se vdes fare. Urdhëro, urdhëro. Është një nga sfidat e spektaklit kjo? Ima, tje kam qenë 3 vjeqe. Pa. Vetëm 3 vjeqe. Dhe me siguri, tezja ime e vogël, ingriti, ta bënte një pasarel. Dhe sparkatja që 3 vjeqe? Është balorja. Balorja? Është balorja. Hapje këmbë është më pytë mu se t'i japë terma ta mamë. Më duket. Me ka me diplomë. Unë ka me diplomë. Kam bërë shkollë baleti. Pra më ta temi që hapje në këmbë e ka të mbrojtur me diplomë.